Sistemi i drejtësisë së çdo vendi ruan moralin e një vendi. E ruan këtë moral, por jo gjithmonë ligji përshtatet me moralin, dhe këtë e dim të gjithë. Në rastin e teatrit kombëtar, është i qartë si dita e diellit që morali dhe ligji janë bashkë, përputhen plotësisht, sepse është një aferë e madhe korruptive dhe prandaj ne jemi besim plot që gjykata kushtetuese do të japë një vendim plotësisht të drejtë, sepse me teatrin kombëtar ringrihet demokracia në këtë vend.